Rrymat e ngrohta me origjinë afrikane do të kushtëzojnë moti në mes dhe kjo do të bëjë edhe në territorin ton të mbizotrojnë moti kthjellët me vranësira kalimtare. Karakteristike do të jetë ndryshimi i temperaturave gjatë ditës, mëngjeset dhe mbrëmjet parashikohen të freskëta ndërsa orët e mesditës parashikohen me temperatura të larta. Era do të fryjë juglindje dhe veri perëndim e lehtë dhe mesatare në bregdet, të njëjtën përkohësisht dita do të jetë e vrrushme në brigjet detare. Valzimi në det parashikohet jetë i forcës 2 deri në 3 bar. Parashikohet përgjithsisht që kjo javë të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme, madje kemi qarkullim nga veriu i Afrikës, duke sjellë kështu temperatura të larta dhe jo normale për sinën në të cilën ndodhemi. Priten vlera deri në 27 apo 28 gradë Celsius, pothuajse gjatë gjithë javës moti do të jetë i kthjellët dhe pareshje. Fundjava do të jetë ajo që do të sjellë vranësira në për të gjithë territorin dhe më të dukshme ato do të jenë në ditën e diel, duke rrezikuar rreshje në zonat malore. Ndërkohë temperaturat minimale dhe mbrëmja do të jetë relativisht e freskët në zonat malore, duke qenë në vlerat 6 deri në 7 gradë Celsius.